Mirëmëngjes për gjithë të nderuar shikues, mirë se erdhët në këtë transmetim të drejt për drejt, do t'jeni shoqërinë time deri në mesditë. E nisim me shtypin e shkruar për të vijuar më pas me edicionin informativ me lajmet kryesore. Shohim gazetën e parë. Gazeta e parë për ditën e sotme është Gazeta Shqiptare me këtë kryetitull: fermerët ndajnë 5 milion euro, emrat që përfitojnë 7.700 aplikantët që kalojnë fazën e parë, vlera për çdo kategori. Agjencia e Zhvillimit Bujqësor dhe Rural publikon familjet që kualifikohen për të ndarë fondin financiar afati i dorëzimit të dokumentave shtesë 7 qershori. Protest pa dhunë, Basha dialog kur të dorëhiqet Rama nga posti i kryeministrit. Rama ik, PDLSI rikthehen më 31 maj. Mira në shesh, balona ndriçuese në qiell, kryemadhi protestojmë edhe për socialistët në faqen 2 të Gazetës Shqiptare. Kriza politike, SBA e palët duhet të ulen në dialog konstruktiv në faqen 4. Rama Bashës nuk ndryshon data zgjedhjeve, mos i vë zjarrin vendit në faqen 5. Ishte në kërkim abuzimet me tokat në zonën e Thethit, arrestohet ish kryetari i komunës në faqen 7. U shkarkua nga vetingu, prokuroria kërkon largimin e 2 anëtarëve të KPA-s. Përplasja peticioni i gazetarëve, fyeu kolegen ton të shkarkohet Gjinushi nga kreu i akademisë në faqen 12 të Gazetës Shqiptare. Në suplementin Milosaut, Gazetës Shqiptare, sot do të mund të lexoni si u krijua Galatasaray nga djali i Sami Frashërit, profesor Gazmend Shpuza, mbijetesa e kombit plurifetar shqiptar, në brëndësi Ben Andoni për Akademinë e Shkencave, ese për Notre Dame. Shohim dhe opinionet e ditës të Gazetës Shqiptare. Më në fund, pa dhunë, nga Fatos Çoçoli vjen ky opinion i plot në faqen 21. Opinioni tjetër vjen nga Iglitola, FMN-ja foli për këdo që pati vesh të dëgjonte. Në faqen 22 do të mund të lexoni këtë shkrim të plot. Këtu kemi përfunduar të nderuar shikues me Gazetën Shqiptare. Do të rikthehemi edhe një herë në fund, si çdo herë, kalim të radhë tek e përditshmja Panorama. Titulli kryesor i kësaj të përditshme: kush përfiton? Hapet aplikimi për tokat me 7501, si merret Shtypia, si ndryshon regjistrimi i akteve të marrjes së tokës në përdorim me ligjin 7501 pas ndryshimit të vendimit nga qeveria, aplikimi pranë bashkive e dokumentet që duhen, të gjitha detajet në faqen 7. Mira në shesh në protestën paqësore të opozitës, Basha Europa na dëgjoi zgjidhje politike dhe largimi Ramës. Si u shmang dhuna dhe simbolikat kundër qeverisë në mitingun e opozitës, protesta e ardhshme më 31 maj, kur hapet fushata në faqen 2, 3, 4 dhe 5, gjitha detajet e protestës paqësore të ditës së djeshme që u zhvillua nga opozita e bashkuar, ndërkohë që edhe foto në faqen kryesore i përket pikërisht protestës së opozitës që u zhvillua atje. Rama tjetër letër Bashës: harroni dorëheqjen time e shtyrjen e zgjedhjeve. Persekutimi, burgosja dhe vrasja e djalit, tragjeditë e vajzës kolonelit në komunizëm. Në suplementin unë gruaja, kush ishte Rita Koka dhe rrëfimet për gjyqin special, në faqja 13 dhe në faqen 18. Ish prokuroria drejt padis në Strasburg për vetingun letra për KPA në faqen 9. Pedagogja nxjerr CV-n e Gjinushit, asnjë botim shkencor, në 28 vite, në faqen 6. Vendimi lokali me qera në Sarand përplas prefektin me kryebashkiake në faqen 10. Në rubrikën Vath në vesh, vdekja e dytë e Mentor Xhamalit nga Edmond Tupja, në faqen 21 do të mund ta lexoni të plot këtë shkrim. Egoizëm apo realizëm për reformën në drejtësi? Mban titullin në opinioni nga Luana Rama, në faqen 21 do të mund ta lexoni të plot këtë shkrim. Këtu kemi përfunduar edhe me Gazetën Panorama. Spostohemi këtë radhë tek një tjetër e përditshme, është radha e Gazetës Koha Jon. Protest madhështore dhe krejtësisht paqësore është titulli kryesor
i gazetës Koha Jon, pra me këtë krye titull hapet kjo e përditshme: "Di qeveria Rama realisht u rrëzua, kushdo që kupton nga politika e ndjen se kryeministri mori udhën drejt dorëheqjes, por pret vetëm garancit nga pala fituese." Ndërkohë në Partinë Socialiste po ndjejnë shihen e ikjes nga pushteti prej votës së lirë me një qeveri zgjedhore. Ndërkombëtarët kanë ndryshuar qëndrim kundrejt kryeministrit, nuk janë më ata të para disa muajve. Sondazhet tregojnë se opozita është 10 pikë para Partisë Socialiste dhe aleatëve të saj në faqen 3 gazetës Koha Jon. Pjesëmarrje historike në protestën kombëtare të opozitës, shqiptarët i japin përgjigje letrave të kryeministrit, ndërkohë ky shkrim është i shoqëruar edhe me foto të marra dje gjatë protestës së opozitës. Mesazhet: Lulzim Basha, kriza zgjidhet vetëm duke ikur Edi Rama, në faqen 5. Ish-ministri Manjani: duhet ndalur epshi i papërmbajtur i sundimtarit, në faqen 6. Meta i kritikon eurokratët e sulmojnë me gënjeshtra dhe dogma. Një shkrim ky nga Vincent van Gervenoel, në faqen 9 do të mund ta lexoni. Papa Francesku takon arbëreshët, jeni dëshmitar të vëllazërimit, në faqen 11. Sërish nga protesta, Monika Kryemadhi: ne jemi këtu dhe do të qëndrojmë këtu, në faqen 7 të gazetës Koha Jon. Këtu kemi përfunduar edhe me këtë gazetë, me gazetën Koha Jon, për shkuar këtë radhë tek e përditshmja Tema. Gazeta Tema sot hapet me këtë krye titull: "Vjet e kuqe të perëndimit që ndaluan Bashën dhe Kryemadhin të luanin luftash." Pra paskenat, çfarë ndodhi përpara protestës së djeshme të opozitës dhe pse rezultoi efikase receta e SBA-BE e OSBE dhe paralajmërimi rus në drek për luftë për jetë vdekje, në faqen 2 dhe në faqen 3. Intervista e Sutiraq Filos: ndryshimi që ka ndodhur në Korçë do të mbërrit tek qytetarët si mirëqenie, në faqen 4 dhe në faqen 5. Perëndimi arriti të izoloj Sali Berishën nga opozita, mbën titullin editoriali nga Merobaze, të plot do të mund ta lexoni në faqen 8. Prifti i shenjtë kasap, rrëfimi për një aktor, vrasjen e nënës së tij dhe ideologjin në Serbi nga Veton Surroi, në faqen 9 ky opinion. Negociatori i Clinton për Ballkanin, Kosovë-Serbi duhet ta zgjidh Europa, në faqen 6 dhe në faqen 7. Kapriço në prozë: Tarasi urdhëron në sulmin e kryeministrisë me arkivolin e shokut vdekur, vijon botimin në tema javore i veprës satirike të Leka Bungos, testamenti i një mitomani, sarkazm e mbi të gjitha ironi therse me realitetin. Nga sporti, Toradori duka sot përballë demave të kuq, zbret në fush i mundur, në faqen 18 dhe në faqen 19, dosier kur perëndimi kërkon të alternativën e Berishës brenda Partisë Demokratike në vitin 1997, në faqen 14 dhe në faqen 15. High-tech, Facebook mbill 2 milion llogari të rreme që përdoren për diversion, në faqen 16 dhe në faqen 17. Spektakël, aktoria refuzon parat e Weinstein, nuk bëj marrëveshje me përdhunuesin, në faqen 20 të gazetës Tema. Ishin këto titujt kryesor të gazetës Tema. Shkojmë të radhë te gazeta Sot. Titulli kryesor i kësaj të përditshme: Berisha meta në panik nga një 17 maj 2, ish kryeministri nxjerr djalin për të kundërshtuar dialogun, e kthen në luftë familjare përballjen me Partinë Socialiste. Këmbgul Edi Rama, tjetër letër Lulzim Bashës për dialog, rrëzon Ilir Metën për ndryshimin e datës së zgjedhjeve. Në faqen 4 dhe në faqen 5 të gazetës Sot. Meta në aksion kundër Ramës pas sulmeve nis tentativat për të përçarë mazhorancën, takime me të pakënaqurit në Partinë Socialiste, në faqen 7. SBA-BE prishin planet e Berishës dhe Kryemadhit për destabilizim, detyrojnë Bashën të tërhiqet nga dhuna, protesta finale më 13 maj. Opozita 2 orë protest dhe marshim, shmangen incidentet, kreu i PD-s bën hapa pas dhe flet për zgjidhje politike. 2 orë protest dhe marshim, shmangen incidentet, kreu i PD-s bën hapa pas dhe flet për zgjidhje politike. 2 orë protest dhe marshim, shmangen incidentet, kreu i PD-s bën hapa pas dhe flet për zgjidhje politike. 2 orë protest dhe marshim, shmangen incidentet, kreu i PD-s bën hapa pas dhe flet për zgjidhje politike.
Dokumentet si Greqia më 1947 kërkonte ndërhyrje ushtarake për të rrëzuar Enver Hoxhën i premtoi Bullgarisë dalje në detin Adriatik në faqen 12. Akademia e Shkencave e zhytur në skandale çdo vit shpenzohen 160 milion lek për botime, rreth 90% e librave janë stok në faqen 10. Ngritja e SPAK brenda shtatorit nis vettingu për antarët e krimeve të rënda. Më 6 qershor mbyllen dosjet për prokurorët në faqen 9. Antoneta Sevdari zbardh skandale, 2 prej antarëve të KPA u emëruan në kundërshtim me ligjin, duhet të shkarkohen në faqen 8. Jorgo Papingji në 25 vjet këngët humbën tekstin për të mbështetur gjithmonë më tepër te abuziviteti në faqen 18. Kamza U18 shpallet kampione, Eni Lazani triumfoi shpirti grupit në faqen 20 gazetës sot. Shohim dhe komentet e analizat, cilat do të mund t'i lexoni në brendësi të gazetës sot, në faqen 16 deri në faqen 17. I pari vjen nga Bardhyl Beko, Basha refuzon dialogun për zgjedhjen, ofron dhunën. Nga Pandeli Bardhi do të mund të lexoni nga Apeninet në Andet ose nga periferia në qendër të Tiranës. Politiket shpëndur nga Zenel Çeliku. Edhe këtu kemi përfunduar edhe me gazetën sot, të nderuar shikues, për shkuar tek një tjetër e përditshme është radha e gazetës më të madhe sportive në vend, Panorama Sport, titujt kryesor të kësaj të përditshme. Alarm dëmtimesh, Tirana luan me llogarinë Laç, ish shëmbrojtësi Dabulla, ndeshja e jetës bardhë dhe blut për bukën e gojës. 6 lojtarë pritet mungojnë ekipit të Memës, i intereson edhe një pik në faqen 2 dhe në faqen 3 të gazetës Panorama Sport. Partizani nis festën, Gega prisni spektakël të kuq ndaj Kuksit në faqen 4 dhe në faqen 5. Reagon Gjisi, nuk e larguam Hallaçin, jasi na zhgënjeu në faqen 6. Teuta duel Ferri Shkëmbi ndaj Kastriotit vlen edhe një pik në faqen 8. Skënderbeu flet shej, mundim luftëtarin dhe shohim rivalët në faqen 7. Sadiku gol në Zvicër, reja rikthen Cikalleshin. Sulmuesi dërgon Lugano në Ligën e Europës, Kavajsi në kombëtaren pas 10 muajsh në faqen 12 dhe në faqen 13 të gazetës Panorama Sport. Bayern në hynor ngre kupën e Gjermanisë, dopjet e bavarezve. Kupa e Spanjës, Barça mbyll me dram, i dorëzon Fronin Valencias në faqen 18 dhe në faqen 19. Nga Milani, Gattuso premton ruaj mjekrën nëse kapim Championsin në faqen 14. Nga Interi sot luhet sezoni, Spalletti disi fitohen finalet në faqen 16. Nga Juventusi, Allegri përshëndet me një qethja alla Guardiola në faqen 17 të gazetës Panorama Sport. Dhe këtu kemi përfunduar edhe me këtë të përditshme të nderuar shikues. Do të rikthehemi edhe një herë në fund gazetës shqiptare, si çdo herë. Titulli kryesor i gazetës shqiptare: fermerët të ndajnë 5 milion euro, emrat që përfitojnë 7.700 aplikantët që kalojnë fazën e parë, vlera për çdo kategori. Agjencia e Zhvillimit Bujqësor dhe Rural publikon familje që kualifikohen për të ndarë fondi financiar, afati dorëzimit të dokumentave shtesë 7 qershori. Protest pa dhunë, Basha dialog kur të dorëhiqet Rama nga posti i kryeministrit. Rama ik, PDLSI rikthehen në 31 maj, mira në shesh, balona ndriçuese në qiell, kryemadhi, protestojmë edhe për socialistët në faqen 2 të gazetës shqiptare. Kriza politike, SBA-BE, palët duhet të ulen në dialog konstruktiv në faqen 4, Rama Bashës nuk ndryshon data e zgjedhjeve, mos i vëzjarin vëndit në faqen 5. Abuzimet me tokat në zonën e Thethit, arrestohet ish kryetari komunës në faqen 7. U shkarkua nga vettingu, prokuroria kërkon largimin e 2 antarëve të KPA në faqen 6. Përplasja peticioni i gazetarëve fyeu kolegen ton të shkarkohet Gjinushi nga kreu i akademisë në faqen 12. Në suplementin Milosau, sot gazetës shqiptare do të mund të lexoni si u krijua Galatasaray nga djali i Sami Frashërit, profesor Gazmend Shpuza, mbijetesa e kombit plurifetar shqiptar në brendësi Ben Andoni për Akademinë e Shkencave, ese për Notre Dame.
edhe opinionet që vinë sot në gazetën shqiptare. Më në fund pa dhunë nga Fatos Çoçoli në faqen 21 do të mund të lexoni të plot. Opinioni tjetër vjen nga Igli Tola, FMN-ja foli për këdo që pati vesh të dëgjonte në faqen 22 të kësaj të përditshme. Këtu kemi përfunduar me Shtypin e shkruar të nderuar shikues. Do të shkëputemi tani për një hapësirë publicitare. Rikthehemi në orën 8:30 me edicionin e parë informativ për ditën e sotme.